Maskuri, o doktor Gjoni, Po, doktor Afrimi. Ne ndodhemi në Maskuri. Majë t'kodrës Maskuris. Po, dhe arsye që kemi ardhur këtu, ne do shesim këto dy palë shtëpia këtu, do shesim edhe nën dylym tokë. Pra, gjithë këtë fushën. Gjithë kjo kodër më burr. Gjithë kjo kodër. Po s'ka fund më. S'ka fund. Po s'ka fund më burr. Gjithë kodrës e shet zotëria. Tash jo doktor Gjoni, çmimi është 170.000 euro. Total 170. Ne do t'ja bëjmë të ditur publikut. Në rast se këto duan me ble, duan me bo një agroturizëm, e? Për të gjashtë. Është mundësi investimi 170.000 euro, çani 170.000 euro. Asi gjashtë, se ka dy shtëpia. Ka dy palë shtëpia. Dy palë shtëpia, një. Kemi pus, pus. Vadit gjithë Maskurin. Gjithë Maskurin është pus. Ka dhe ujë të shtetit. Ej. Kemi dhe drita, kemi dhe internet. A doktor Gjoni, sa larg jemi nga xhadeja kryesore, nga Golden Complex? Nga Golden 4 km, nga xhadeja kryesore 3 Ashtu, kështu që këtu keni drita, keni ujë, keni internet. Gjitha këto. Lum kush e blen, gjithë këtë gjithë këtë fushë. Doktor Gjoni, tokën ja tërgum, tokën ja tërgum, t'ja tërgojmë çik shtëpinë do doktor Gjoni. Na ndiqni çuna, na ndiqni. Pra, këtu jemi ke rruga. Kjo është më e kodrës. Do shkojmë ke dera e shtëpisë doktor Gjoni, apo jo? Hajde, fut në një, jo, një shtëpi është këtu, ja t'ja tërgoj të marr me detaje. Shi qa oborri mër doktor Gjoni? Gjithë kjo oborr këtu. Po shi qa oborri mër burr? Ka ujë shtetit, ka dhe pus. Ka dhe ujë shteti dhe pus. Pra, janë dy palë shtëpia, kemi oborr të shtrum të investum. Shtëpia me themele kjo. Edhe që ta kuptoni ju. A e dini pse shitet kjo? Shitet për arsye emigrimi. Pronarët. Gjynef gjithë kjo pronë 170 euro. Po ç'është kjo punë më doktor Gjoni, ç'është ky muhabet shumë? Ndërtesë e re kjo. Po e re, e re, e re. Edhe kjo ndërtesë e re. Sa roje ulli kemi ne këtu doktor Gjoni? Kemi 10 roje ulli këtu. Kemi 10 roje? Kemi 10 Kemi portokalla, limona, e? Tregoj këtë kush. E? T'ja tregojmë çik shpejt e shpejt? Shpejt e shpejt. Këtu është banjo. Banjo është sa i dhomë gjumi. E re. Këtu është guzhina. Guzhina gatimi. Edhe këtu salla ndejes. Shpejt e shpejt. Sa fresk ashtu, ajri i pastër. Këto janë shtëpiat, normalisht duan dorë. Duan e gjyre, po. To kanë 10 vjet që nuk jetohet mrena. Nuk ka korridor. I lyri, pa të Këtu kemi dhomë gjumi. Tre dhoma, Këtu kemi dhomë gjumi prap tjetër. dy dhoma gjumi, dhomë ndenje. Këtu kemi sallë ndenje. Ka që edhe për vend kuzhine kjo. Këtu kemi dhe bajon. Urdhëroni. Bajo pa marume. Pra, në rast se ti apo miku jo don të investoj në Maskuri, në Maskuri pra, në majë t'kodrës, në në dylym tokë, çmimi 170.000 euro, besimi juaj, siguria është e jona, e kemi çdo gjë me dokument.